Burime nga autoriteti portuar në Durrës bëjnë të ditur se për periudhën 1-11 gusht janë regjistruar afro 60.400 udhëtarë në hyrje dhe 24.200 udhëtarë në ikje drejt porteve italiane. Kjo është periudha që shënon rritje të ndjeshme të numrit të udhëtarëve drejt Durrësit, pasi një pjesë e mirë e migrantëve planifikojnë t'i kalojnë pushimet në vend lindje. Ndërsa në fund të muajit gusht, shqiptarët që duan të udhëtojnë drejt Italisë për turizëm duhet të jenë të vaksinuar me të dyja dozat, me një nga vaksinat e njohura nga Agjencia Evropiane e Barnave, ose të paraqesin testin negativ. Në çdo rast janë të detyruar të bëjnë 5 ditë vetë karantinim. Në lidhje me lëvizjet e Italisë, mund të themi që nuk kemi një hapje 100%, siç kemi hapje për vendet e tjera të Evropës, Greqi, Spanjë, Gjermani, Belgjikë, Holandë. Kemi një hapje ndoshta që vlen për familjarët që duan të shkojnë drejt familjarëve të tyre, por në lidhje me turizmin jemi në kushte që 5 ditët e para do të bëhet karantinë dhe pastaj mund të vazhdojë për pushim. Kjo kuptohet që është një frizim shumë i madh për një person i cili do të bëjë 1 javë pushim. Edhe këtë vit, numri më i madh i personave që vijnë nga jashtë për pushime në Durrës vazhdon të mbahet nga shqiptarët e Kosovës, ndërsa më pas janë turistë nga vendet e lindjes si Polonia e Çekia. Shumë turistë këtë vit kanë ardhur edhe nga Serbia. Si çdo vit, numri më i madh kur bën në shtetet e Kosovës, por përveç tyre pasaj, një numër të madh pushuesish kemi nga vendet e lindjes, nga Polonia, nga Çekia, nga Ukraina, dhe nga Republikat e tjera të Ish Bashkimit Sovjetik. Këto kuptohet që janë kryesisht për qëllime, për plazh, ndërsa në lidhje me turet kulturore, më temi që në kemi akon në shifra shumë minimale. Ka dhe një rritje të ndjeshme të tregut italiani që dhe vjenë një individuale, që po jafrojë paga shumë shifra të 2019. Lidhur me preferencat e shqiptarve për destinacionet jashtë vendit, Antalja në Turqi dhe Egjipti vazhdojnë të jenë në vend të parë, e pas tyre vinë Greqia dhe Spanja si dy shtetet që u hapën tërsisht për turistët.